do të japim nesër përgjigjen më të fuqishme. Ndaj dhe jam këtu për të ftuar demokratët dhe demokratët e degës dytë partisë demokratike, mbështetësit tanë, por të gjithë qytetarët e Tiranës, të gjithë qytetarët shqiptarë, në emër të idealeve tona demokratike, të vlerave që ne besojmë, të dalim nesër në shesh për të ngritur zërin tonë. Nesër në Tiranë janë mbi 1000 gazetarë. Nesër në Tiranë janë shtetarët më të lartë të Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Normalisht, si parti që kemi përmbys diktaturën komuniste, si parti lokomotive proceseve integruese, që kemi integruar Shqiprin në Komisionin, në Këshillin e Europës, në NATO, kemi firmos marveshe stabilizim asocim, kemi hequr vizat, kemi marrë rekomandimin për status dhe vendit kandidat, ne duhet ishim të gjithë në fest. Por, ne nuk mund t'jemi nesër, ajo është protest dhe nuk është fest. Duhet jemi të sinqer me miqtë tanë, me gjithë dëshiren që li kemi ne. Sepse aty bashkë me ta, ulet njëri, karrigja e të cilit qëndronë mbi dhunimin e votës suaj, mbi vjedhjen e votës qytetarëve shqiptarë. Qëndronë njeriu i cili ka shndruar shtetin në një makineri elektorale gjigande, kryekput antidemokratike, qëndronë njeriu i cili përdor 100 milion euro për të bler votat, përdor bandat, dhe vendosin fund sistem në patronazhistëve. Kjo do mjaftonte që ne tishim të gjithë në rrugë. Aty qëndron njeriu si përfaqësues i ynë, i cili me politikat që ndjek, është shkaku më kryesor dhe direkt i shpopullimit të Shqipërisë. Nuk ka vend në botë, mund të lexoni sa të doni për luftrat civile, për epidemit, po nuk do gjeni një vend që nga lufta civile të ketë humbur mbi 30% të popullatës në 7 vite si Shqipëria. Jo, vetëm nga kjo popullat 27% e popullatës shqiptare në 7 vite ka emigruar në vendet e bashkimit Europian. A ishte kjo, a ka Shqipëria kushte për të mbajtur fëmijët e saj në 2007-2013, numri popullsisë sipas statistikave të 2 viteve më parë, në këtë vend erdhi në rritje, çdo vit në rritje. Por, shpopullimi është një politik zyrtare këtu, është një politik genocidale, është një politik spastrimi etnik, është një politik sepse krijohen, e cila kanë themel, krijimin e kushtet të logaritura me qëllim që njerëzit largohen nga Shqipëria. Nofta e këtë gjuhë ta them dhe po e përsëris dhe njëherë, në një fshat të Bubqit, një fermer që kishte 3 vjet që jeton të në çadër dhe në kontejner, më thot, Salithot, a i shefat atri thot që kalojnë me gomone duke bërtitur rama ik dhe ikin vet, ata i përcjell rama, thot, sepse ja u rriti mesatare, ja u mbylli dyrët e shkollës, dhe ata s'kan alternativ tjetër, vesh të të largohet. Po kjo është vetëm njëri aspekt. Po të marim 10-a, pra ky kryer kushtet të përlogaritura,
që shqiptar të largohen nga Shqipëria. Dhe ne psojmë këtë largim. Korrupsioni, ky në gjitha raportet e këtyre kryeministrave, prezidentëve të nderuar që vinë nesër në Tiranë, shkruhet se Shqipëria është vendi më i korruptuar. Kush i korruptuar? I korruptuar është qeveria. Se ju jeni viktimat më të dhimbshme, shqiptarët janë viktimat më të dhimbshme të korrupsionit. Se janë njerëzit më të vjedhur. Sepse me taksat e tyre rruga ndërtohet me një çmim 8 herë më të lartë se në Bashkimin Evropian. Shkolla ndërtohet me një çmim 8 herë më të lartë se në Bashkimin Evropian. Pra, kurse i korruptuar është ai që udhëton 137 herë me charter, me dhomë gjumi luksoze, që merë instalacionin në borën e kryeministrisë, se shef kush përveshti 4 milion euro, nda edhe ne kemi 101.000 arsye për të qenë nesër në kshesh. Tani, ky armik i egër i votës, liris dhe qenjës shqiptarve, ka 4 ditë që bën gjithçka për të sabotuar protestën tonë. Njëherë informoi zyrtarisht shkollat se nuk do ketë shkollë ditën e samitit. Informoj të nesmën administratën sa është ditë pushimi ditë e samitit. I rikthej të gjitha se e pa që ata do derdhëshin në shesh kundër qeverisë. Tani, një loj si kur tishte vendi sulmuar nga të katër anë, njofton se kjo aks rrugore, kjo autostrada, ajo autostrada. Unë jam këtu për të bërë thirrje shqiptarve nga Konispoli në Tropoj. Për t'i përshëndetur se mira për e tyre kanë hyrë në Tiranë sot, para ditës dhe gjatë mas ditës. Por dhe të tjertë të lanë çdo gjë dhe të nisën drejt Tiranës.